well, and we are between the difficult discussion. But I think today is also the right timing to pay respect for all the doctors, the nurses, and the healthcare staff who are working tireless by providing qualitative and good healthcare to your people. I think we should also all together take time, and we are here at the hospital and also pay tribute to them. So thank you very much. Besoj që ishte dëshmitar të doktorit Artan Krasniqi, I cili shpëtoi jetë të gjithë ishit aty. Kishte arrest kardiak akut një person I moshës 44 vjeçare. Dhe por sa doli nga salla e operimit, doktori Artan Krasniqi që e shpëtoi jetën. Edhe është shumë e rëndësishme që të kemi edhe diskutime për atë çfarë kemi ardhur këtu. Për të tjerat jemi edhe atje te qeveria. Faleminderit shumë e